Sot Shqipëria është një vend tjetër. Nëse ne nisemi nga pika ku filloi kjo periudhë në udhëheqjen e vendit. Shqipëria ishte një vend, thjesht për t'i dhënë një shifër shumë thjesht, një prodhim përgjithshëm kombëtar 12.7 miliard euro apo dollar. Po. Dhe sot është një vend me afër 25 miliard dollar. Për të qenë besnik ndaj pasqyrimit të prodhimit përgjithshëm kombëtar në Google nga burime që nuk janë burime të Partisë Socialiste, është faktikisht 25.4. Që do thot fix dy fishi. Po kështu edhe prodhimi i përgjithshëm kombëtar për frymë, po thuaj se dy fishi. E po kështu në të gjitha drejtimet dhe në gjithë sektorët. Por ama, kjo është Shqipëria në raport me aty ku ne u nisëm, me një vend që ishte në buzë tumnerës, me një vend që ishte i zhytur në bozhë dhe në halle, me një vend ku sipërmarrja apo kolapsonte për shkak se nuk paguhej më, me një vend ku kantieret publike ishin plagë dhe gropat hapura, për cila na u desh një periudhë gjatë që t'i mbyllim. E kur them gropat hapura, flas për gropa fizike dhe për gropa financiare. Sot është shumë pak për të bërë këtë krahasim dhe për të kënaqur. Sepse ne sot nuk matemi me ku ishim. Sot matemi me ku duam dhe duhet jemi në 2030. Dhe pra ndaj na duhet një energji ende më e madhe, na duhet një Parti Socialiste që tjetë pasqyra e ambicjes jo thjesht të vetvetes, por të shoqërisë, të pjesë ndërmuese të shoqërisë për Shqipërinë. Na duhet një parti që të jetë një parti e cila të jetë pasqyrë edhe të gjithë forcave të progresit në shoqëri. Forcave të progresit të mishëruara në fytyrën, emrin, zërin, mendjen, zemrën, shpirtin, e të gjithë atyre individve që janë pjesë e këtyre forcave, forcave si përmarjes, forcave të botës universitare, forcave të shoqërisë civile, forcave të punës në fshat, forcat cilat në një pjesë të konsiderueshme janë forca mbështetëse të Partisë Socialiste, sepse antarësia jonë është sfundmi nga regjistrimi dhe nga pastrimet e të gjithë të dhënave të vjetra dhe verifikimit të dhënave të reja prej rreth 100.000 antarësh, zgjesit tanë janë mbi 700.000. Ambicia jonë është që tani më që votojnë të gjithë shqiptarët edhe ata jashtë Shqipërisë, ne të synojmë që Partia Socialiste 2030-s këtë partia e 1 milion shqiptarëve aktiv, gjë që sigurisht do të kërkoj kohën e vetë, po që gjë që duhet të
lexohet qartë si një rritje e fushisë tonë përfaqësuese qysh në zgjedhje dashur. Ama midis 100.000 anëtarëve dhe thuajse ose mbi 700.000 zgjedhësve, që mos them thuajse 800.000, ka një diferencë shumë të madhe. Dhe këta njerëz që nuk janë të regjistruar në Partinë Socialiste janë njerëz që e mbështesin Partinë Socialiste, e besojnë Partinë Socialiste dhe duan suksesin e Partinë Socialiste dhe përmes suksesit Partinë Socialiste kërkojnë suksesin e tyre. E pra këtyre njerëzve i drejtohemi ne dhe ju themi që faleminderit 1000 herë, dhe nëse dëshironi të afroheni më pranë, nëse dëshironi që të dilni në vijën e parë, në vijën e dytë apo të tretën të udhëheqjes këtij vendi, ne jemi këtu, jemi gati. Jemi gati t'ju presim krahapur dhe t'ju ofrojmë dhe afrojmë drejt destinacionit që ju mendoni për veten tuaj. Tani, Bora tha që në muajin e parë ne patëm mbi 100 aplikantë. Besoj që ne mund të kemi në fund të procesi disa qindra. Numri i deputetëve të skuadrës Partisë Socialiste është shumë i vogël se ky numër dhe skuadra e Partisë Socialiste, ashtu siç ishte dhe ajo 2013 dhe ashtu siç ka qenë gjithmonë, qasja dhe vëmendja, po edhe mençuria dhe urtësia jonë, do të vazhdoj të jetë një skuadër që do të ketë brenda eksperiencën shumë të çmuar të një pjesë të atyre që e kanë përfaqësuar Partinë Socialiste në kuvend. Kështu që jo të gjithë ata që do të vinë drejt nesh dhe të aplikojnë për të qenë deputet Partisë Socialiste do të mund të jenë kandidat për deputet. Por betejë e pranverës tashme dhe përpjekja për të ngjitur tetmarrjes 2030-s ka nevojë për shumë më tepër njerëz sesa thjesht për grupin parlamentar. Sot ne kemi disa që janë në vijën e parë apo në vijën e dytë dhe që vijnë nga praktika shumë më e thjeshtë edhe shumë më e shkurtër në kohë e platformës deputetit që duam të vitit 2021, Bora vjen nga ajo praktikë. Sot është ministre e shtetit. Edhe pse nuk u bë deputete, hyri në skuadrën përfaqësuese, por nuk i mori të gjitha votat që i duheshin për të qenë deputete. Po ashtu ne kemi Alfred Muaremin, i cili ishte dikush që s'kishte asnjë lidhje nga ato lidhje shkurtra me Partinë Socialiste. Erdhi nga një territor krejt i veçantë i jetës shoqërore, si një jetim që kishte investuar energjitë edhe kishte investuar aftësitë e tij në mbrojtje dhe në mbështetje dhe në ndihmë të jetimëve.